mërzite shumë Allah që se fitej nita. Unë e kisha do menën që e mërë Kristi faktikisht, po ma shumë po shë e fitën deja, se pa lujtë fort. Fort. Tanë skema, tanë strategi, dhe me thanë, isha më lunë dje stofta, kur pa thanë, Albana Osmani, finalisti i parë, te, a tha që fitoj, po thanë që ishte për me lanë në shpi. Atë që një rova, tha që pas ka fëllë ishte atë tjetër. Pas të dhej, fillu me ishtu, atë e efi, efi, u që i ku fi, i ku vetë, efi, e ku për i vetë, e ku për se gjatë i mua betë, se kishtë arë për jashtë efi, se në të rëzit që gjatë. Po perla, di ku shko gëndë. Kur pa thanë Kristi, kur metë me vetëm. Luis, a ke frikë? Lodi për shanjë. Natën e mirë. Natën e mirë.